Kërë këtë më përsërin të rasmetim të drejt për drejt në këtë maraton televizive, po ndjekim edhe zhvillime në shtetë e bashkurat e Amerikës, po dalin rezultatet e para edhe pse para prake. Kam tëftuar edhe dy miqë, sidomos e Studio Live dhe Report Televizion, me të cilët do diskutojmë për sëri vimësin e gjithë këti procesi, qëfar ka ndodhur drejt tani dhe qëfar pritë ndoshta të ndodhi në orët në vim duke parë projekcionet e para. Gen Gaba, i cili është ekspert komunikimi, dhe Gen Skojdeli, jurist. Përshëndet dyve, falem drejt. Lenderit për të kohë mendimën e regjis, do bëjmë edhe një round, një giro për të parë pak dhe rezultatet e para që në vinë nga disa shtete pasi po dalin edhe rezultatet dhe numrimet e para. Jemi ende në fillim, por dhe i tani duket një avantajsh i Zotit Trump, sidomos në disa shtete një avantajsh i konsiderushëm. Mendimën regjis, e regjisë, ndjekim dhe hapa sapi, bëjmë një monitorim dhe shikojmë pak ato shtete ku ka filluar procesi i numrimit për të parë se cilët nga kandidatët është në avantajsh. Shkojmë një herë tek shteti i parë. Jemi dhe në shtetin e New Hampshire, ku me sa duket një shtet i djath, duhet theksuar, i majtë, sepse nga trojet demokratët me republikanët, dhe këtu kemi një avantaj të zonjës Harris, dhe zoti Trump është në disavantaj, jemi 20 me gati 60% në favor të zonjës Harris, jemi në filim, si do që tjetë, Shkojmë në shtetin tjetër, shteti i Vermontit, janë shtetet të vogla këto, gjithmonë, zonja Harris kryeson, dhe zotit Trump në disavantaj, por gjithsesi jemi në filimet e numrimit. Shkojmë më pas në një tjetër shtet, shtet i konsiderushim i madhë, shteti i Ohio's, ku kemi një avantaj të zotit Trump për balë zonjës Harris. Diferenca është e konsiderushme këtu në favor të Zotit Trump, edhe pse si e thamë, jemi në filim. Jemi të shtetet që rendite në kraun lindor të shtetetve të bashkuarat Amerikës, jemi në Indiana, Zotit Trump 62 krasuar me 62.8% me 35.5%, nërko ka mbetur dhe emri i Robert Kennedy Jr., edhe pse i deklaroj që do më shtesi dhe i bërithirje të gjithë të të ti që të votojnë për Donald Trump, por mësa duke ka marrë një përqindje të vogël, nërsa kemi dhe një tjetër kandidat libertarian, Case Oliver, i cili ka 0.6%. Shkëm në një tjetër shtetë në këto momente, jemi në Kentucky, kryeson Zoti Trump, 63.7%, Zonja Harris, 34.7%. Ndërko, edhe këtu vjojmë të kemi dhe kandidatë të tjerë të pavarur, Ndërko jemi në West Virginia, ose Virginia përëndimore, shikojmë pak në këto momente dhe këtu, një avantaj i Zotit Trump me gati 62% krasuar, 52% krasuar me 25% të zonjës Harris. Pra jemi dhe në këto momente, tani jemi në shetën e Virginias, Kamala Harris, 59.4%, dhe Donald Trump, rreth 20%, por numri total i votave të numruar është 14%. Te kjoj shtetë ishën të shtetët që filloj procesin e numrimit me herët nga të tjerat. Ta shpër kemi dhe Karolinën Everiut, një shtetë i rëndësishëm, shtetë i pavendosur konsiderohej, një pjesë e madhe e konteve, kam votuar majtas, 67.7%, krasuar me 31%, me gjithatë jemi në fillim 2%. Mesa shikoj, është uh, numri votave të numruara. Ende herët, ende herët. Por gjithës duket uh, që jemi në një barazim, që kemë pak dhe Karolinën e Jugut, Donald Trump, me këtë shkon 4 me 3 në Mosgabojmë, në favor të Zotit Trump, 58% me 20, gati 60% me 20, por gjithës këtu jemi në 4% të kutive të numruara deri tani dhe shteti që flitej hynda ato shtete që bënd diferencën në doshta për kandidatët, shteti Gjorgjës, 62.7% për zotin Trump, krahësuar me 36.8% për zonjën Harris. Me gjitha të jemi në shifrat të ulta të kutive të numruara, por kjo është një tendencë. Gjithësësi, jemi në një shifër gati-gati, kemi dhe Floridën që djetë një shtetë i djafë, ka votuar dhe i tani në favor të zotit Trump, 54.1% në krasim me zonjën Harris, 24.9%-25% e rungullakosur, por edhe këtu jemi në filim të votimit.